A është e vërtet që nëse je shtatzën kur të lind fëmia, nëse është vajzë një kurban e nëse djalë 2 kurbana, se për mua me sa di feja nuk bën dallime. Po, me sa di ti, po, kjo është e vërtet. Po, feja dhe besimi thot diçka tjetër. Për fëmin vajzë bëhet 1 kurban dhe për fëmijën djalë bëhen 2 kurbane. Dhe këtu nuk është puna e dallimit, po këtu është puna e gëzimit. Njerëzit në përgjithësi kur jep Zoti çuna, gëzohen më shumë. Atëherë fatura është më e madhe. Po kjo nuk do të thotë që zgëzohen kur Zoti jep vajza, s'ka lidhje. Po ideja kjo është me fjalë. E rëndësishme nuk ka këtu punë dallimi. Nuk ka këtu punë dallimi, po këtu është urtësia e Zotit, urtësia e të madhët Zot. Ka thënë Zoti në Kur'an: "Wa laysa dhakaru kal untha", në surën Ali Imran, faqja e 6. Po ta lexoj surën Ali Imran, në faqen e 6 do të thotë: "Wa laysa dhakaru kal untha", nuk është çuni apo djali si vajza. Mashkulli si nuk thot Zoti në Kur'an: "Walir rijali alayhin daraja", e burrat janë një shkallë më të lartë se kanë përgjegjësinë mbi supet e amanetit. Kështu që na fal që po ta themi, po nuk e dim mirë këtë pjesë. Kështu që qetësohu.